Një nga momentet më të forta gjatë këtij edicioni Big Brother ishte pikërisht shuplaka që Jozi dha Gjestit. Nuk kam koment për këtë, them drejtën, shiko, du të vetëm të them diçka të vogël. Në moment që Ledioni tha lë shtëpinë e Big Brother, Jozi, Loredano, që në atë moment loja për Jozefin Markun dhe për Loredano ka mbaru, është stopu. Nuk janë më lojtarë, nuk janë më banorë të asaj shtëpie. Nuk mund t'i t'i provokosh sërisht në një mënyrë, domethënë që nuk ka vend, mu m'u duke pa vend ai provokimi i fundit i Gjestit. Pse jo mos të ishte një dhënie dore, një një përqafim, një ndarje me dashuri, pse duhet të ishte një ofendim tallës, le të themi deri diku. Unë të hap derën, unë përcjell. Okej, Gjesti e ka bërë me gjithë banorët këtë. Po gjithsesi asnjë lloj nuk e justifikon, nuk e justifikon asnjë lloj asnjë lloj gjoje për mu veprimin e Jozit. Ka duru, ka duru, ka duru, po për mendimin tim gjonat mbeten mrena lojës. Jo, domethënë ta agravoj situatën në në prekje fizike. Nuk e justifikoj dot veprimin e Jozit. Keni pasur komunikim me Jozin? Ë kemi shkrujt.